Çudit, prezantuesja greke Messi më donte shumë la gruan për mua. Messi është padyshim personi që spikati në finalen e Kupës së Botës veçanërisht pas fitimit të trofeut. Megjithatë, futbollisti me famë botërore duket se ka hyrë jo vetëm në zemrën e fansave të futbollit, por edhe në ëndrat e prezantueses greke Katerina Kainorgioi. Prezantuesja ka treguar se ka parë në ëndër se ishte në një lidhje me Lionel Messin dhe se ai don dhe se ai e donte shumë. Veç kësaj, futbollisti fliste në mënyrë perfekte gjuhën greke, ndërsa momenti epik i ëndrës është se u ndafshehu razi me Antonellën për të qenë me të. A të them çfarë ëndre pata? Nuk po bëj shaka, mos qesh, sepse po lexoja për Messin. E pash në ëndër që isha me Messin, ai më donte shumë, fliste greqisht në mënyrë të përsosur dhe unë i thash, nuk ka mundësi, je i martuar, dhe ai më thot, jam i divorcuar, por nuk po e them, dhe se kishte ardhur në Greqi për të më takuar, i thash që nuk mundem dhe më në fund ai mori me qira një shtëpi pranë shtëpisë sime që të mund të më shihte gjatë gjithkohës. Sido që të ishte, unë po lexoja për botrorin dhe për Messin, ka treguar ajo.